Mendoni që është këtë e thot po e thot edhe Skënderi, pra që u përdorën dy shqiptarët e Kosovës në dy poste simbolikisht të rëndësishme si mjet presioni për një marrëveshje dhe pas në shkrimin të saj ata largohen. Apo është diçka më tepër se kaq? Mendoj që jam pjesërisht me këtë ide, po unë do ta zgjeroj pak më shumë. Mendoj që kishte tre arsye pse Rama, domethënë, emëroi këta ministra, kryesisht zotin Shahini dhe zotin Cakaj. Pra, e para, domethënë, është ajo që ai bëri me gjysmën e qeverisë, me ministra teknik, pasi fitoi mandatin e dytë, duke emëruar ministra teknik në kuptimin që ministrat që ishin ministrat politik të përfolur etj. Nuk do kishin më vend në qeveri dhe do të zgjidhe një model tjetër. Pra, Rama ka bërë disa eksperimente, pra, ose ministra jo deputet, që thatë ju, pastaj ministra deputet, pastaj pas deputet, ministra teknik, pra e para. E dyta, ministra nga Kosova, pra me dhënë një ide për bashkim, për një ide, pjesë e propagandës, pjesë e një propagande që Rama bën gjëra, ose bën shtetë formimi, e tjere, pra pjesë propagande, për flasim, sepse këta ishën dy personat pa njohur, cilët u kapën me duar dhe vunë atje. Unë mendoj, përveç kësaj, Besa Shahini kishte edhe një logjik tjetër, pra edhe një simbolik tjetër, sepse më njëherë pas grevës studentëve, e cila ishte një grevë, me kërkesa ekstreme të majta, pra ata donin rimbursim, donin bursa etj. Dhe Rama mori një personazh si Besa Shahini, e cila vinte nga vetvendosja, pra një që ti përshtatej kësaj lloj fryme, po nga pikpamja e propagandës, nga pikpamja simbolike. Mendoj që të treja këto arsye, domethënë me emërimin e Besa Shahini në këto 3 vjet që ai ndenjë në qeveri, që të treja janë të dështuara. Pra asnjëra prej tyre nuk është arritur, sepse arsimi nga pikpamja, sepse ti kur vendosni ministër teknik, në kuptimin e vendos, sepse ky ministër do të bëjë diçka më shumë, pra nga pikpamja teknike do të jap anën profesionale etj. Pra nuk do merret me angazhimin politik, po do bëj. Arsimi sot është i bllokuar. Ketë një profil reformues. Po absolut. Arsimi sot është i bllokuar, nuk është bërë asgjë. Nuk e di çfarë është bërë gjithë kësaj kohe, më shumë apo më pak se sa më parë. Unë di. Megjithatë, ai që më bëri përshtypje Robert është fakti që Besa Shahini në prononcimin e saj të parta, unë do qëndrojta derisa të jap kontributin tim për reformën e arsimit dhe pastaj do iki. Por nuk e mbas sa deklarate, shëndrimi i saj nuk zgjatet më shumë se 3 ditë. Shiko, ka, do të thënë përveç mua më bën dyshoj që ka një frikson mbi disa të kryeministit që nuk zbutet me pamje të një kafeje të përbashkët. Sigurisht, po kjo është e vërtetë, po problemi është që mund të jetë me këtë që thoni ju. Është pa kuptim të është nga gjithë kjo histori i pa kuptim të emërimi, i pa kuptim të ikja. Të dyja janë, pra s'ka kuptim asnjëra as tjetra, sepse ajo nuk të thashë tregë simbolika nuk bëri asnjë, sepse kishte bërë diçka nga pikpamja e majt për arsimin, po mund ditë, s'është bërë asgjë, pra nuk është pakti për universitetin. Po ndezin ngjallë edhe një protestë tjetër apo jo? Thjesht ka pasur një inerci bllokuese siç ka qenë më përpara, pra nuk kemi pasur ndonjë ndryshim në këtë pikpamje. Nga ana tjetër, domethënë nuk e di se çfarë, domethënë edhe nga humor se mund të marrësh një personalitet nga Kosova, i cili e njeh mirë Shqipërinë ose njeh mirë një sektor të caktuar dhe vjen këtu dhe pra një personalitet publik po flasim. Një të njohur në arsim e merr dhe e vë këtu. Po çështja është merr dikën nga hiçi dhe e bën dhe ajo pastaj përmëtej të krijon dhe kosto, sepse deklarata e saj, sepse ti mund të marrësh ministra teknik. E kupton, mund të marrësh dhe me idenë që ato deklarata e saj është shumë politike pastaj. Jo, të krijon kosto. Deklarata e ikes. Po të krijon, jo, nuk është politike. Ajo deklarata e saj ishte deklaratë e papërgjeshme, jo as politike, është nuk mund t'i thuash ti, pasi ke ndenjur 3 vjet në qeveri, thua unë do vazhdoj më, se unë kam punët e mia, do ikin Kosovë, del dhe publikisht e kam thënë kryeministrit këtë gjë. Dhe kjo është por pra në përgjithësi për mendimin tim Sokol, eksperimenti me ministra teknik, ata që janë, sepse nga ministrat e rinj që janë vendosur, ka dhe ministra me karrierë të caktuar administrative, nuk janë të gjithë një lloj. Po i flasim për ata ministra që erdhën nga hiçi dhe u vun ministra, pa për me idenë që Rama i vuri këta sepse këta s'kishin histori me vete, për që të goditeshin ose të kishin kosto për korrupsionin e etj. Por ama ata ti krijojnë kosto sepse s'bëjnë asgjë dhe në fund fare pastaj pra nuk për, sepse për çfarë bëhen ndryshimet që kosto negative. Po krijojnë dhe probleme sepse ministri të paktën që është politik dhe që është përfaqësues, do të thonë ka një eksperiencë politike dhe nuk të krijon kosto të tilla, po siç krijon zonja që u largua. Sepse zero në arsim dhe zero përfaqësim dhe çfarë asnjë gjë tjetër. Pra nuk... Në fakt Arjan edhe ministri i jashtëm themi në detyrë zoti Cakaj, edhe ai është përveç se është në detyrë është dhe në hije, tashmë zoti Rama i ka marr pothuajse
të plota funksionet e ministrit jashtëm dhe i po i kryen ato dhe në përfaqësimin jashtë, por ndërkohë edhe brenda. Edhe brenda patjetër. Po ndërkohë, për shembull edhe disa reagime të ministrit Lesha, jo? Fakti që ai nuk u zgjodh si drejtues i qarkut Leshës, qarku ju rikthye sërish zonjës Lindita Nikolla që ka pasur më herët dhe ministra të tjerë aty që quhen teknik, të cilët nuk i pam dhe nuk i shohim që të jenë protagonist në drejtimin e qarqeve pavarësisht portfolios të tyre të rëndësishëm edhe në buxhetin e shtetit që ato menaxhojnë.